Mbrëmjen e së mërkurës, Tirana mirëpriti grupin arbëresh të muzikës Shega, të cilët me mbështetjen e Agjencisë Kombëtare të Diasporës, prezantuan në Tiranë albumin e tyre të parë me titullin Shega, njësoj si emri i bendit. Katër artistët e grupit, Giorgio Fusco, Severio Guzzetta, Giorgio Zulla dhe Alessandro Ferrantelli, dhuruan atmosferë festive tek publiku, mes tyre edhe fëmijë, të cilët u argëtuan nën tingujt e muzikës arbëreshe, që vinte tek ta me tinguj të pastër dhe melodioz. Për syri televizion, artistët u shprehën se nuk është hera e parë që vinë në Shqipëri për të interpretuar, por emocionet që marin janë si të ishte gjithmonë një herë e parë. Për ta, prezantimi albumit në vendin e origjinës është një ëndër e bërë realitet. Jo, nuk është herë e parë që vinë, por është gjithmonë si herë e parë, sepse emocioni është i madh. Për ne si arbëresh që vinë nga Sicilia, të i kalojmë detin, arrim këtu, bëjmë një koncert, është një mrekulli, mendoj se është një gjë magjike. Po e prezentojmë këtu, jemi shumë të lumtur, është një ëndër që realizohet. Të pyetur nëse shqiptarët e duan muzikën arbëreshe dhe si janë pritur në Kosovë, ku ata ishin fillimisht. Kosova jeni një motë. Vokalisti grupit Giorgio Fusco, i njohur ndryshe si Gjergj, u shpreh se interesi ishte i madh dhe shpresojnë që edhe albumin e dytë ta prezantojnë po në Shqipëri. Mendoj se janë shumë kureshtar, thuhet, kuriozi, ta dëgjojnë, sepse ndoshta njohin muzikën arbëreshe atë e traditës, populore, folk, atë sigurisht e njohin lule, këto, Por edhe në tani janë disa bende, si për shembul ne, që kemi sjell për para një mënyrë tjetër, një mënyrë më bashkore. Në Kosovë shumë mirë, shumë njerët, shumë djeme, vajzët që na kanë mirë pritur si star. Shtë që shpresojmë edhe të prezentojmë të dytin këtu. Bote Paqe, Qifti, Kalivar, Zëmbra Ime janë titujt e këngëve të albumit të parë, i cili vjen 7 vite pas bashkimit të tyre rastësor në një grup.